Sonte në një komunikim virtual drejt për drejt nga Shkodra, ju uroj mirëseardhje, mirëmbrëma dhe mirësevini do Marku. Mirëmbrëma, kënaqësi shumë e veçantë jam mes tuaj, mes atij panelit në rrugë që keni në studio. Ju falenderoj, pamundësia ishte fizike për të pasur prezencën tuaj, por gjithsesi kemi kënaqësinë t'ju dëgjojmë si një përfaqësues Kishës Katolike. Shumë ente dhe institucione të rëndësishme në momente si këto për t'u dëgjuar fjalën, për të komunikuar edhe për shkak të peshës simbolike që kanë në dhënien e mesazheve. Nuk e di nëse ju kishit shansin dhe mundësinë ta ndiqnit pjesën e parë shumë cilësore të debatit në pjesën e parë të debatit për të mbrëmje, por gjithsesi do doja t'ju pyesja edhe për gjykimin tuaj të parë dhe impresionin. Rasti i shënavlashit në Durrës është vetëm një katalizator për të hapur këtë debat, por besoj që është shumë i nevojshëm për mesazhin dhe gjykimin që ju keni për rastet e kësaj natyre. Pse mendoni se jemi recidivist në një ngjarje kaq tragjike të krimit brenda familjes dhe pse kemi arritur në këtë stad si shoqëri? Është problem shoqërie apo ju si përfaqësues i kishës e ndoshta dhe në leximin tuaj individual e shihni si një problem më të izoluar brenda familjeve konkrete në këtë rast po flasim për një të tillë? Pa diskutim unë për shkak të impenjimeve e ndoqa vetëm pjesërisht pjesën e parë të debatit dhe të panelit dhe dua të ndalem tek diçka besoj shumë cilësore që theksoi profesor Dervishi, i cili mund të ndukje problemin e fenomenit të dhunë si shpërfaqje masive në Shqipëri. Për para se të hynë në një trajtim, po themi, integral të fenomenit të familjes Meta, du të theksoi që përballë këtij fenomeni nuk bëhet fjalë për një rast izolum dhe do ta reduktoshim te masët diskutimin nëse do të flitshim vetëm thjesht për një rast të izoluar. Profesor Dervishi me drejt përmendi përpara faktin e problemit të dhunës. Në fakt duhet të theksoj diçka që tek rasti i familjes Meta nuk kemi të bëjmë me një viktimë, me thjesht me të ndjerin i cili tashmë nuk jeton. Por kemi të bëjmë me një viktimë që është e gjithë familja. E gjithë familja e cila në një proces jetësor ka përfunduar që të provojë në thojza brenda saj vrasës për babain e tyre. Edhe përballë këtij fenomeni besoj që duhet pranojmë të gjithë dështimin. Duhet të pranojmë dështimin si shoqëri, duhet pranojmë dështimin si institucion edukuese, duhet pranojmë dështimin qoftë edhe si komunitete fetare, duhet pranojmë dështimin qoftë edhe si media. Një faktor besoj që është më shumë se evident, duke pas parasysh ngjarjet e fundit sepse rasti i familjes Meta për gjithë ato që kanë ndjek aktualitetin nuk është rast i parë. Mujt javë të fundit kemi pas raste të shumta dhunet, duke përfshi rastet e abuzimit në rrjetet sociale të tjera. Duhet të jemi shumë kushtim dhe të vetëdijshëm që gjendemi përballë një fenomeni që shoqëria shqiptare, rastin e dhunës, rastet to që duhet të jenë në fakt raste përjashtuese të shoqërisë i kemi vendosur në skenë. Dhe besoj që në këtë situatë, duke marrë parasysh këtë fakt, profesor Dervishi përmendi përpara rastin e parlamentit apo shumë raste të tjera, duhet të thirrim asaj ndërgjegjes, jo vetëm personale, por edhe komunitare, ku secili duhet bëjmë atë reflektimin e vet. Sigurisht që shoqëria në vetvete është e përbam për elementet dhe kur flasim që të reflektojmë shoqëria, nga një herë ndoshta flasim kështu najer, sepse në fakt shoqërinë e përbajnë individet, shoqërinë e përbajnë ende të ndryshme, organizimet, apo edhe, do themi, ai grumullim subjekte që qëndrojnë për strukturat të caktume. Edhe në këtë aspekt besoj që neve, se cili duke marrë përgjegjësit personale, duhet të rikthemi edhe një herë në bazë të edukimit. Duhet pranojmë faktin që familjet tona nga e shkuara komuniste kanë një plagosje dhe një, dhe me thanë, një dangë shumë të madhe. Dhuna në fakt që ka shpallë dhe ka promulgu gjithmonë sistemi komunist ka ana i qelësi i zgjedhjes së situatave. Fakt ne e dim shumë mirë që nuk ka shtu. E në fakt në rastin konkret, çfarë është në fakt? Është dhuna si përdorim i zgjidhjes një situate. Unë ndoqa paksa me sa mujta gjithë ato shkaqet dhe hipotezat që mendojnë që kanë çuar në atë ekstrem.
Tomarku, ju po më thoni që jemi para një sfide mbi të gjitha kulturale. Pikërisht për atë që thatë edhe ju, për të mos e lënë përgjegjësinë në ajër. Çfarë mendoni sepse ju folët për përgjegjësitë adresuara multidimensionalisht në shumë aktorë të shoqërisë, duke përfshirë këtu pa diskutim edhe institucionet fetare, por pa përjashtuar as median dhe me shumë të drejtë analizën tuaj. Ku do duhet fillonte reflektimi dhe autokorrektimi sipas jush, që kjo përgjegjësi mos të mbetet e shpërndar, e barazvlefshme dhe në fund të mbetet i jetime, pra e pa adresuar dhe pa kanalizuar si gjithmon. Do donim që debatet tona të kishin një produkt dhe një rezultat për t'u adresuar diku, pra një faj dhe përgjegjësi që shkon diku në një adres. Exact, un pikërisht të kjo diskutim doja dilja. Un besoj që reflektimi duhet të filloj që në esens tek institucionet e edukimit.